Ndjekje brenda familjes Xhaka është kthyer në një brend, një sfidë që tërheq gjithnjë më shumë vëmendje. Pas fitës së zhvilluar në Euro 2016 në Zvicër Shqipëri, Taulant e Granit Xhaka rikthehen sërish te një kundërshtar në fush, këtë herë në një tjetër vitrinë të rëndësishme të futbollit evropian, UEFA Champions League. Arsenal Basel është një nga ato sfida për të mos humbur. Përballë do të jenë dy vëllezërit Xhaka. Kjo ishte mënyra që UEFA zgjodhi për të bërë reklam këtij takimi. Sigurisht kjo është një përballje më e lehtë brenda familjes Xhaka. Ngarkesa emocionale nuk krahasohet me atë ndeshje të zhvilluar në Francë. Më i vogli i familjes Graniti zgjodhi profilin e tij në Facebook për të ndezur këtë takim. Ju urojmë një sardhje të ngrohtë në Londër, por tërpikët mbesin në ishull, shkruan mersfushori i Arsenal. Nuk mund të shpëtonte këtë dueli të vëllezërve Xhaka, as trajneri i Arsenalit Arsene Wenger. Kjo është çështje brenda familjes. Unë mendoj se ata mund t'i fshehin njëri tjetrin disa të vërteta gjithashtu, por sigurisht ne e njohim mirë Bazelin. Ata janë një skuadër e cila ka dominuar kampionatin zviceran për vitesh dhe kanë pasur rezultate të shkëlqyera ndaj skuadrave angleze. Nga ana tjetër, nuk kanë asgjë për të humbur. Kjo është gjithmonë e rrezikshme, u shpreh Wenger. Kjo është një ndeshje e cila pritet të thotë shumë dhe për fatet e grupit A. Në një kohë kur Arsenal, Paris Saint-Germain, Basel dhe Ludogorets kanë nga një pikë pas ndeshjeve të para.